Ministri i Brendshëm Taulant Balla bën apel që përgjegjësit për zjarrimet e qëllimshme të vijnë përpara përgjegjësisë. Dhe ky është një apel që shkon përtej policisë dhe përfshin sipas tij edhe drejtësinë. Na rezulton që të paktën në rastin e Fierit edhe të Vlorës, zjarrimet ka qenë të qëllimshme. Kjo do të thotë që policia e shtetit do të bëjë detyrën për sa i përket evidentimit personave të përfshirë dhe natyrshëm dalimin dhe nuk e fsheh edhe kërkesën publike drejtuar prokurorisë për dënime ekzemplare të gjithë kujt që tenton të përfshihet në këto zjarrime qëllimshme. Balla zotohet të dërgojë së shpejti një urdhër në mbar territorin për bashkitë dhe detyrit e policisë për të evidentuar dhe sinjalizuar me tabela çdo vend të rrezikshëm në territorin ton. Të sigurohemi që në të gjithë territorin të kemi informacion për qytetarët mbi rrezikshmërinë që paraqitin ose paraqit një rrugë, paraqit një shteg, paraqit një mal, paraqit një liçen dhe gjithçka tjetër. Këto deklarime ministri i ri Brendshëm i bëri në Kukës ku u prezantua prefekti i ri Qarkut.